Të dashur shikues, rrëfimi profetike vjen përsëri dhe në këtë javë. Dhe do të flasim sot për një prej rrëfimeve më interesante të profetit e selam. Ai ka rrëfyer ngjarjen e një personi prej popujve më të hershëm i cili prej gjendjes së tij të mosdurueshme, prej mungesës së sabrit të tij, prej udhëmarrjes dhe ndroi jetë, pra bëri vetvrasje. Po çfarë është kjo histori? Pse ndodhi? Pse erdhi situata deri këtu? Për gjitha këto do të jemi sot në shoqërinë e Horës nderuar. Ahmet Kalaja, por salamu alaikum, mirë se vini. Aleikum salam, rahmetullah, mirë se gjetëm. A cili është ky personi, hosh, mësak cili është ky personi, identiteti nuk se ne intereson shumë, po ngjarja dhe dobit që nxirin për saj? Faktikisht, profeti a.s. në lidhje me ngjarje, si kjo ngjarje, ka disa transmitime dhe disa herë, dhe më thënë, i ka kushtuar shumë rëndësi kësaj pjesë, pjesës mungesës së durimit të njëriot për një sprovë që i ndodhë. Dhe në një nga këto raste është dhe transmetimi i Xhumdub ibn Abdillah radiallahu anhu thotë, një ditë i dërgoi Allahu subhanehu ve teala na tregoi për një ngjarje që ka ndodhur tek njerëzit dhe popujt e mëparshëm. Thotë ndërkohë që një njeri plagoset sipas një transmetimi, një transmetim tjetër, domethënë i shfaqet një gjendër e cila filloi të përhapej në dorën e tij, ose mund të kenë qenë ngjarje të ndryshme. Dhe personi nga padurimi ose nga dhimbjet e mëdha domethënë e pret dorën e tij, pret damarët. Dhe fillon të rrjedhë gjaku derisa ai vdes. Zoti tha: "Badereni 'abdi bi nafsihi." Ungut robi im ose u shpejtua robi im me veten e tij. Un do ta privoj atë nga xheneti. Normalisht që ky hadith ka nevojë për disa sqarime, si për shembull kjo fjalia që tha robi im ungut ose u përshpejtua robi im me vetveten e tij. Domethënë njeriu mund vdesi para kohe i thon kësaj, ose siç thon për shembull ja mori jetën. Do thotë se ky njeriu domethënë mund të jetonte edhe më shumë, po thjesht ndodhi diçka dhe ne e dimë që vdekja është e caktuar, e xheli vjen në moment të caktuar. Në këtë rast duket sikur personi që ja mori vetes jetën ishte personi në këtë rast. Pra, si bashkohet me këtyre dy? Kjo është thjesht një shprehje metaforike dhe nuk ka kuptim të drejtë për drejtë të vërtetë. Pse? Sepse e xheli ose vdekja e njeriu është e caktuar në barkun e nënës. Dhe që njeriu në një moment caktuar tjetër mund të vrasë veten, atë kjo është e parashikuar. Pra nuk ndodh që njeriu të ketë një vdekje, le të themi për shembull në moshën 70 vjeçare, dhe ai bën një veprim edhe vdes në moshën 35 vjeçare. Nëse është shkruar që njeriu do të vdesë 75 vjeç, ai do të vdesë 75 vjeç. Nëse është shkruar që do të vdesë 50, ai do të vdesë 50. Dhe nëse është shkruar që do të vdesë 35, duke prerë damart apo duke helmuar veten, atëherë ai do të vdesë në moshën 35 vjeçare. Po pse quhet prej? Me pre dhe pre damart në këtë rast. Si bashkohet këtu me dikush, më thonë, me premërzitjes ti, merë armën, apo merë ashtu dhe vret veten. A është ky momenti e xhelit ti, apo ishte ky i cili... Absolutisht, ky është momenti e xhelit ti, pra është pikrisht kjo e shkruar. Atë pse është shkruar, ose pse është thënë këtu përshpejtuar, është thënë përshpejtuar në kuptim metaforik, pra me kuptimin njëriu duhet të bënte sabër dhe duhet të bënte durim, derisa të i vinte ai momenti që është shkruar prej Zotit. Pra, kjo është e shkruar prej Zotit. Ky veprim që bëri njeriu është e shkruar prej Zotit. Mirpo mënyra se si njeriu u soll, tregoi pakënaqësi ndaj asaj që Zoti ka shkruar për të. Përndryshe ajo është e shkruar prej Zotit. Domethënë, nuk është se ndodhi diçka e paparashikuar prej tij apo e paplanifikuar prej Zotit. Ka ndodhur ajo që Zoti e ka shkruar, por se problemi është tek njeriu, i cili nuk është i kënaqur ose nuk duroi që të, domethënë, të shkonte puna ashtu siç e ka shkruar i madhi Zot. Në më thënë, përshpejtimi njëriut në këtë rast është një veprim tentativ prej ti për të përshpejtuar, po faktikisht nuk ka përshpejtim këtu. Dhe përshpejtimi këtu është thjesht thënë në kuptimin metaforik. Pra, në më thënë, ka ndodhur ajo që Zoti e ka shkrua se do të ndodhi në kohën e duhur dhe në momentin e duhur. Mirë po veprimi njëriut është i dënuar. Mënyra se si sillet njëriut në këtë rast është i dënuar. Pra, veprimi i tij është i dënuar. Përndryshe, pra ky njeriu, le të themi, domethënë, edhe sikur mos i kishte prerë damarët në atë moment do të vdiste.
Po ky nuk do të zgjidhë këtë mënyrë. Ky nuk do të ky nuk do ta priste caktimin e Zotit ose, si më thën, fatin, nuk duhet sillej me fatin e tij në këtë mënyrë. Kjo është ideja. Se përndryshe vdekja e tij do t'i vinte në këtë mënyrë siç ka vdekur dhe siç është shkruar për të. Mirpo në këtë rast e dënueshme është sjellja e njeriu përballë fatit që Zoti ka shkruar për të. Po mer Zoti ti je i plagosur dhe Zoti ka shkruar për ty që do të vuash derisa të vi momenti. Ti mund të kesh një hall apo një problem apo një shqetësim, Zoti ka shkruar këtë për ty. Ti mund të vdesësh edhe si pasojë një infarkti për shkak të kësaj dhimbje ose kësaj brenga ose le të themi të një sëmundje tjetër cila mund të shkaktohet dhe mund të shkaktojë vdekjen. E rëndësishme është që njeriu nuk duhet tentoj të tregojë pakënaqësi ndaj fatit që Zoti ka shkruar për të. Në këtë rast e kemi pakënaqësi, sikur njeriu nuk është i kënaqur me këtë që ndodhi ose nuk është i durueshëm përballë dhimbjeve të tjera, sepse Zoti më thotë, nëse të ka hedhë diçka, ta ka hedhur sepse ai me këtë sprovë që ty të ka ndodhur po të pastron gjunahet, po të pastron të kaluar, po të pastron mëkatet ose ndoshta nëse je pa mëkat, Zoti po të ngren gradët dhe po të lartëson. Pra Zoti është i plotfuqishëm që mos ta lë robën e tij të vuajë. Mirëpo në momentin që e ka lënë të vuajë, do të thotë se ai ka disa urtësi që ndoshta njeriu edhe nuk i zbulon dot. Për këtë arsye themi ne që nuk plotësohet besimi i besimtar derisa ti të kënaqesh me atë që Zoti ka caktuar për të, derisa ti të kënaqesh me atë që Zoti ka shkruar për të. Dhe kemi një moment tjetër të rëndësishëm në këtë ditë që është fakti që Islami në çdo lloj rasti kur është treguar për vetvrasje, është treguar shumë i ashpër. Në këtë rast tha e privoj nga xheneti, që do të flasim për kuptimin se çdo të fjala e privoj nga xheneti. Në rastin tjetër tha do të jetë përjetësisht në ferr, siç është atë që thotë ai njeriu i cili e vret veten e tij me një hekur ose helmon veten e tij me një helm, do të dënohet me këto të dyja, pra ai që e vret me hekur, me këtë fytyrë, me këtë armë, do të dënohet në ferr, në xhenem përjetësisht, ndërsa ai ose ajo që e helmon veten në këtë botë me këtë helm do të dënohet përjetësisht në ferr. Pra kemi një transmetim që thotë përjetësisht në ferr dhe kemi një transmetim si ky i sotmi që tha unë do ta privoj atë në xhenetin. E privimi pastaj është po le ta marrim historinë që në fillim hoç. Domethënë, kjo është një sprov. Shpesh ne jo në gjitha rastet e sprovave durojmë. Disa raste, disa sprova ndoshta janë të lehta, i te i kalojmë e kuptojmë mirësinë e Zotit ndaj nesh, e kuptojmë që ka urtësi, por në disa raste ndoshta dhe nuk e përballim siç duhet. A na jep mesazhe kjo histori se sprovat duhet të kalohen me durim sepse përfundimi pastaj mund të jetë fatal? Absolutisht, domethënë Zoti i Madh na ka treguar në Kur'an se nuk ka njeri që nuk do të kalojë në atë që quhet prova e sprovës, po ta themi kështu, ose laboratori i sprovës. Pra nuk ka njeri që nuk do të kalojë këtë fazë. Edhe njeriu që ndoshta duket shumë mirë, ata i ka sprovat e veta në familje apo shëndet apo diku tjetër. Pra ideja e sprovës është diçka që patjetër duhet ta kalojë çdo njeri në mënyrë që për të dëshmuar se cili është besimi i tij. Kush është minerali i personit? Qëndrueshmëria e tij. Nganjëherë minerali është shumë i përzier. Edhe duhet të kalosh patjetër një lavazh që të kuptohet. Për nëpërmjet sprovës ku vetëm minerali, me çfarë minerali kemi të bëjmë, ose duhet të kalojë në një forrë shumë të nxehtë që të dalë se çfarë minerali është faktikisht i fshehur në këtë turm dheu. Kështu që edhe puna e sprovës kështu është, domethënë, njeriu patjetër duhet ta kalojë në mënyrë që të dalë pastaj minerale dhe në sajt mineralit i vjet të çmimi. Vlera e tyre. Vlera. Edhe njeriu në sajt të sprovës i jepet dhe vlera. Pra, ne për shembull themi çdo ditë jemi të kënaqur me Allahun si Zotin ton, jemi të kënaqur me Islamin si fen ton, jemi të kënaqur me profetin Muhammed alayhisalatu wasalam si dërguar, jemi të kënaqur me Zotin, me Allahun si Zotin ton. Kur ti thua jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim, do të thotë je i kënaqur edhe me çdo gjë që ai bën me ty. Dhe kjo është thelbi dhe sekreti i besimit në kaderin e Zotit. Domethënë ti nuk shpreh asnjë ankesë dhe domethënë je shumë i vetpërmbajtur dhe nuk tregon asnjë lloj mërzitje përballë asaj që Zoti në fund fare ka caktuar për gjithë secilin prej nesh. Për këtë arsye edhe njeriu domethënë duhet të jetë shumë i qetë në sprov, në mënyrë që domethënë të gjej rrugën edhe të di se si ta menaxhoj sprovën, sepse të dalësh nga sprova është e vështirë. Dhe të shpëtosh prej sprovës është e vështirë, ndërsa ta mirë menaxhosh sprovën është në dorën e njeriu. Kështu që njeriu, domethënë, nëpërmjet sprovës mund të lartësohet shumë, ose nëpërmjet sprovës mund të digjet fare, pra me kuptimin mund të ngelin sprovë, siç ishte rasti i këtij personi i cili u sprovua dhe ndodhi ajo që ndodhi, ose rasti tjetër që përmendëm pak më herët, njëri i cili vret veten apo njëri i cili helmon veten. Ose kemi një rast tjetër për shkak në një ngjarje
tregohet se një person e lavdronin shumë në sytë profetit a.s. Për shkak se po përballi me armiqt shumë. Edhe profetit i vjen shpallja dhe i thuhet që ky njeri do të jetë në ferr. Njëri prej shokëve të profetit i bën shumë përshtypje, domethënë ky njeri i cili po kontribon kaq shumë edhe të jetë në ferr ka diçka që nuk shkon në këtë mes. Nuk e prisnin që nuk tha ky me vete dhe ky është transmetues i ngjarjes, tha unë do ta ndjek personin në fjalë, tha dhe do të shoh çfarë. Pse tha profeti kështu? Thotë ndoqja derisa erdhi një moment ky vrau veten, u plagos, nuk duroi dhimbja dhe vrau veten. Dëshmoja që kishte thënë profeti. Erdhi tek profeti dhe i tha o profeti i Zotit, tha unë dëshmoj se ti je profeti i Zotit me të vërtetë. Tha pejgamberi alayhis salam pse tha? Tha se personin në fjalë tha që ti the kështu, unë ndoqja çfarë bënte, tha ndodhi kjo. Tha profeti alayhis salam edhe unë dëshmoj që jam profeti i Zotit. Që thotë du të pas vazhdimisht le meraku se sprovat mund të jenë tilla që mund të jenë fatale nëse nuk tregojmë të kujdesshëm. Nëse humbasim durimin në një moment, në një moment mund të jetë moment i agravohen pastaj. Si sa profeti Alisa në hadithin e Ibn Mesudit, ndoshta njeriu punon një jetë të tërë për të qenë xhenetli, në fund fare ish rrëshket, bën një punë që bën punë xhenemlisht, Zoti e ruaj, dhe shkruhet për xhenemin livin. Ndërkohë që nuk kishë mbetur mes ti dhe xhenetit vetëm si një hap për t'u hedhur dhe përfundon në xhenet. Ose e kundërta, njëri mund të jetë në veprat e tij një xhenemli i sigurt, ndërkohë që në fund të jetës tij kur nuk ka mbetur mes ti dhe xhenemit vetëm si një hap për të kapërcyer për të rënë në xhenem, bën një punë, bën një vepër, jep zonë mund të qetë pendohet dhe të reflektohet. Pra ideja është domethënë njeriu përballë provave do të jetë shumë i qetë. Dhe i mençur është ai i cili ditë menaxhoi provën. Sepse të shpëtosh prej provës është e pamundur. Të ikësh prej provës sepse ti je i sprovuar tashmë, nuk është se je para provës, je në sprovë. Atëherë mirë menaxhimi i provës është suksesi i vërtetë. Mirë menaxhimi thosh, a mund themi se pikërisht në këtë rast se ti lla lidhja me Zotin duhet të jetë më e fortë. Për shkak që Zoti na jep forcë ti kalojmë sprovën se ne në vetveten vlerën tonë jemi të thyeshëm para provave, po ndoshta si thua ndihma e Zotit është ajo që na mundson pasaj që të i kalojmë. Pra, vetëm që të lëkundë marrëdhënien tonë me Zotin, po të forcohen mundësisht në këtë moment. Për këtë arsye, domethënë profeti Alayhis salatu selam në një rast tha, nëse ndonjëri për jush kalon një sprov shumë të rëndë, mos të kërkoj prej Zotit që t'ia marrë shpirtin. Domethënë jo vetëm që të kryej vetvrasje, siç ishte rastet në fjalë, po as mos më thon o Zot, më merr shpirtin, se s'dua të jetoj më. Nëse njëri u kalon një sprov tepër të rënd, thot, dhe i bëhet jeta shumë e vështirë, atëherë le të thot, o Zoti im, nëse është jeta më e mirë për mua, më lër të jetoj. Pra ja lën Zotit në dorë zgjedhjen. Dhe nëse është vdekja më e mirë për mua, o Zot, më jep vdekjen. Pra ti ja lën në dorë Zotit zgjedhjen. Nuk ka dyshim se lidhja e fortë me Zotin i jep njeriu fuqi dhe energji dhe dritë për ditë se ku duhet të shkeli në sprovë. Mos lidhja e fortë me Zotin bën këtë që ndodhin këto raste. Demoralizimi, mendimi jo i mirë, pse më ndodhi më kjo? Njeriu i cili nuk është i lidhur fort me Zotin apo me adhurimin apo me Kur'anin apo me përmendjen e Zotit, në sprov i errësohet gjithçka. Dhe është i punë njeriu i cili nuk sheh dhe nuk e din se ku e vend këmbën dhe në moment mund ta vendosë këmbën në një situatë atill që ai humbet. Ndërkohë që ai që është i lidhur fort me Zotin dhe kërkon ndihmën e Zotit në sprov. O Zot, ma mundso që ta shoh situatën ashtu siç duhet. O Zot, ma mundso që të bëj zgjedhjen e duhur. O Allah, ma mundso që mos bëj një veprim që ti të hidhurosh prej meje. Dhe vazhdimisht lidhesh me Zotin, fal namaz, ustainu bi sabri wa sala, me namaz, me durim, me konsulencë, me pyetje, pra duke pyetur njerëzit më të ditur, njerëzit që kanë kaluar sprova të tilla dhe eksperienca të tilla dhe kalohet situata. Pikërisht janë pikërisht këto dritat e nevojshme që ti çdo hap që e hedh në sprovë e hedh i sigurt edhe del. Sepse sprova nuk mund të jetë e përjetshme ose nuk mund të jetë përgjithmonë. Sprova është një periudhë caktuar dhe një kohë caktuar. Në momentin që je i lidhur fort me Zotin, je i lidhur fort me adhurimin, mundohesh që të konsultohesh dhe të kesh një shoqëri të mirë, ja del mban me shpresë Zotit. Edhe kthen këtë moment pastaj në dobi dhe në mësim të madh për vetë. Lartohesh më shumë njerëz mbas provave janë bërë më të mirë. Janë bërë më të dobishëm, të kanë qenë më të fortë. Ndërkohë, vetvrasja është një fenomen njerëzor që më sa duket të paska shoqëruar, po themi histori njerëzore vazhdimisht, po në kohët e fundit shohim tentativa aq të mëdha për vetvrasje dhe raste aq të mëdha sa njerëz dhe nxiten, duke konsideruar këtë si diçka jo shumë të madhe. Ndërkohë,
për besimtarin i cili çdo gjykime për Zotin duke sikur situata shumë e rëndë. Pra Zoti thotë e prijova prej, dhe pse ky nuk ka vrarë dikë tjetër, nuk ka hyrë në hak dikujt tjetër, Zoti po thotë që do ta prijojë këtë rob në këtë rast fenomenin, vetvrasjen nga xheneti. Pra do thotë se vetvrasja çon në xhenem, i përmend rastin kur ishte xhenemi i përjetshëm, pra si është gjykimi islam për vetvrasjen. Nuk ka dyshim se, domethënë prej normativave më të qarta në islam në raport me gjykimin e vetvrasjes, si, domethënë është normativ shumë i qartë në islam. Domethënë është thënë ky njeri ka bërë një veprim i cili e privon atë nga parajsa. Ky veprim domethënë e bën njeriu që të humbi parajsën ose do të jetë në xhenem. Dikush një herë më shkruan dhe më thotë për vërtetësuar thotë do të vras veten. I thash ti mendon se duke vrarë veten do ta zgjidhësh problemin? I thash vuajtje në këtë botë me hallin që po kalon, po më e keqja do të jetë se do të vuash përjetësisht në botën tjetër. Thash pastaj e dyta, nëse ti mendon se po i zgjidh problemet me vetvrasjen tënde, ç'mendon për familjen tënde, si do të jetë halli i nënës, i babës dhe i vëllezërve dhe i motrave, si do ta përjetojnë këta njerëz? Domethënë ti okay, jetën tate do ta shuash. Por vetëm që nuk e ndalon dhimbjen, por se e shumëfishon. Do ta shumëfishosh dhimbjen. Pra ideja është domethënë nuk e ka toleruar Islami çështën e vetvrasjes në asnjë lloj situate, në asnjë lloj rrethane domethënë. Edhe nëse situatat është vërtet që ndonjëherë njeriu mund të ngushtohet jeta shumë keq. Është vërtet tani. Domethënë mund të ndodhë. Atëherë lëreja Zotit, ujo Zot. Nëse është më hajrit, më jep jetën dhe më lër të jetoj. Nëse është më hajrit që unë të ndroj jetë apo të vdes, o Zot më merr jetën. Është vërtet që ndoshta mund të ketë qenë si fenomen i hershëm, mirë po në kohët e fundit është bërë dhe si mod. Domethënë njerëzit prit diçka shumë për një dashuri të paralizuar, për një ëndër të paplotësuar, për një zënk, për një problem me njëshkën të kjo lëzide, për një skandal, lojra që, për një faj, ose për një gabim që mund të ketë bërë njëriju, turpi për njërzve. Për një turp që nuk e mandat në publik. Thëmë, gjitha këto nuk funksionojnë, pse se ka një derë që quhet dera e pendimit. Dhe në momentin që njëriju troket të kjo derë, Zoti ka për ta falur. Kështu që nuk ka hapësirë që njëriju të bëjë një veprim se u përhap, po e përfoli njerëzit, apo është keq tek njerëzit, kjo gjë që u tha, apo unë u përfola, po edhe mungesa, ka dhe një problem tjetër, që është mungesa e një përgjigje konkrete për arsyen dhe shkakun përse jetojmë. Pra shumë për vetvrasjeve, flasë të mos në disa vendet civilizuara, shkojnë për faktin se njëriu nuk gjen një ekuacion, ose një, le themi, një zgjidhje për ekuacionin e jetës, pra i duket çdo gjë më pa kuptim, pa sens. I duket jeta e zauruar tashmë dhe çdo ditë duket monotone, nuk ka më qëllim, s'ka kuptim, domethënë qëndrimin e jetës tek kësaj bote. Ndërkohë që në Islam domethënë ne dimë shumë mirë se jeta e kësaj bote është një periudhë sprove, ne do të jemi në këtë botë për një kohë sa na ka shkruar i Madhi Zot, pastaj do të kalojmë në një fazë tjetër. Pra nuk mbyllet gjithçka këtu, nuk është A-ja dhe Z-ja gjithçka këtu. Tu jemi, le të themi A, B, C, D, E, pastaj do të vazhdojmë në një fazë tjetër, pastaj do të vazhdojmë në pafundësi. Pra, infiniti është bota tjetër. Jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër, vetëm se pikrisht një periudhë ku, siç e tham edhe më herët, në laborator sqarohen gjërat, qartësohen gjërat, shfaqen mineralet, edhe çdo njeri pastaj kupton pozicionin e tij që ka tek Zoti në bazë të këtyre provave dhe sprovave, dhe halleve dhe sikleteve që kalon në jetën e kësaj bote. Për të thënë, domethënë, përfundimisht Islami e ka ndaluar rrepsisht, madje kur ka ndodhur në kohën e profetit alayhiselam, ka pasur një ngjarje të tillë në kohën e profetit alayhiselam, profeti alayhiselam nuk ja ka falur namazin e xhenazës. Jo, si për distancuar nga bravo, nga jo se ky veprim, domethënë, e nxjerr njeriu prej feje dhe këtu ne do të vim te komenti përjetësisht në ferr dhe do të jetë i privuar nga xheneti. Ktu vjen. Jo se ky njeri me veprimin që bëri doli prej feje dhe është jo besimtar, jo në këtë kuptim. Sepse profeti lejoi që t'ia falin të tjerët. Ai vetë u distancua dhe u tërhoq. Pse? Thjesht për të dhënë një mesazh se një njeri i cili vet veten nuk meriton që profeti lutet për të. Është lloj nderimi i veçantë, lloj privilegji që Zoti jep dikujt që xhenazat i falet nga profeti. Lutja e profetit për një person do të thotë ndërmjetësim i padiskutueshëm.
Mirë po, në momentin që profeti alayhiselam bërë një tërheqje të tillë, mbetin mendjen e njerëzve. Për shpyrë dhe si shenjë dhe si mësim për tjerët. Ndërsa fjala e profetit alayhiselam kur tha, Zoti tha, robi im u ngut me veten e tij, u përshpejtua në sakrifikimin e vetes tij. Dhe unë atij do t'ja bëj haram xhenetin ose do ta privoj nga parajsa, nga xheneti, ka kuptimin, ka disa kuptime. Për shembull, prej kuptimeve është nëse njeriu ka bërë këtë veprim duke besuar se s'ka asgjë dhe se kjo është e drejta ime dhe unë mund të bëj çfarë të dua me veten time. Nëse njeriu është nis nga ky princip, absolutisht ati ndalohet dhe i privohet xheneti përjetësisht dhe ai do të jetë banor i ferrit përjetësisht. Se në famë ka mohuar Zotin në cilësitë e tij. Ka mohuar, jo, ka mohuar ligjin e Zotit. Më thonë, ti orë zotëri nuk mund të bësh me vetën tënde që të duash. Sepse nuk je ti prodhuesi vetë vetës tënde, nuk je ti bërësi vetës tënde. Ti ke ardhur në këtë botë me këto mirësi që të ka thënë Zoti, i krijuar prej ti. Pra ti je menaxhues. Edhe si që themi ne, trupi është amanet në dorën e gjithë secili për nesh. Nuk mund ta shpërdoroj, nuk mund ta abuzoj me të, nuk mund ta trajtoj atë si pron. Ti duhet ta mirë menaxhosh, e ke, si më thon, e ke në përdorim, le të themi kështu, edhe duhet ta mbajsh mirë, sepse nuk është asgjë e jotja në këtë trup, është dhuratë prej Zotit. Për këtë arsye është amanet. Në momentin që ti thua jo, unë di të bëj çfarë dëm dhe s'pys askënd, edhe s'dua t'ja di për askënd, dhe edhe mund t'ja fund jetës time, të më prit, se këtu i ke të kaluar caqet. Nëse personi e bën këtë veprim, duke e ditë që ky veprim është ndaluar, mirë po, si që thamë, një moment një ju, mund t'i humbi shpresat, një moment një ju, mund t'jetë shumë i pikluar, dhe e bën një veprim t'il, themi kuptimi që e privon nga xheneti, me kuptimin nuk do t'jetë për atyri njëzë që da fitojnë xhenetin me një herë. Pra pa tjetër, kjo njëri do t'kaloj një kohë vuajtje, ose kur thua do të jetë në xhenem përjetësisht, pra nuk e ka kuptimin për gjithmonë si jo besimtarët, por ka për qëllim për një kohë shumë të gjatë, në krahasim me mëkatet e tjera që do të dënohen në ferr, ky do të jetë sikur më qenë përjetësisht. Si themi ne për shembull, filani është dënuar me burg përjetshëm 25 vjet. Po burgu i përjetshëm nuk është 25 vjet. Mirpo në krahasim me, le të themi me veprat e tjera penale, 25 vjet quhet burgimi i përjetshëm. Kur themi personi ka një jetë në punë, ai nuk është se ka lindur duke punuar, po. Pjesa më e madhe e kohës, një pjesë e gjatë është kaluar. Ky është edhe kuptimi, domethënë, sepse ne kemi një parim në Islam që thotë, besimtari nuk mund të jetë përjetësisht në ferr, pra me kuptimin e infinitit, dhe kemi një parim tjetër që thotë, besimtari patjetër do të përfundojë në xhenet. Çfarëdo qoftë mëkati i tij, çfarëdo qoftë gabimi i tij, çfarëdo qoftë faji i tij, nëse nuk pastrohet në këtë botë me sprovat e kësaj bote, nëse nuk pastrohet në varr me sprovat e varrit, nëse nuk pastrohet në ditën e gjykimit me sprovat e ditës gjykimit, nëse nuk e kap, si më thën, amnistia e shefaatit apo mëshira e Zotit etj etj, ky njeri do të vuaj në ferr, ama është e destinuar në Islam dhe e thën qartë që çdo besimtar do të përfundojë në xhenet, pavarësisht vuajteve që mund të kalojnë në zjarrin e xhenemit për shkak të mëkatet dhe gjunave të tij. Dhe nëse personi e ka bërë këtë veprim duke qenë besimtar dhe duke e ditur që kjo gjë është ndaluar, po thash, një moment njeriu humb shpresat, një moment njeriu i ndihet gjithçka dhe e bën një veprim të tillë, atëherë themi kuptimi është që ky njeri nuk do të jetë për atyrë që do të fitojnë xhenetin më një herë, ose ka kuptimin do të vuajë për një kohë në zjarrin e xhenemit dhe në krahasim me mëkatet e tjera është sikur të ri përgjithmonë, po faktikisht një ditë ky njeri do të futet në xhenet, po vuajtjen do ta ketë sigurt. Pra ky është kuptimi i ditës dhe nuk është kuptimi i ditës se i privohet përjetësisht, sepse ky veprim nuk përbën mohim, nuk përbën blasfemi. Pra nuk është se njeriu me këtë që bën po mohon Zotin, ai thjesht po mohon një mirësi të Zotit dhe po shkel, domethënë, disa kufi që Zoti i ka vendosur. Thu nuk lejohet të kalosh këto kufi, mirë, po ky i te kaloi këto kufi dhe i shkeli këto kufi, për këtë arsye do të dënohet, po jo se do të jetë përjetësisht. As nuk është qafir, domethënë me kuptimin femohues apo mohues ai njeriu që e bën një veprim të tillë. Gjithashtu bëjmë pauzë shkurtë dhe rikthehemi përsëri kësaj historie, ndërmiq na ndiqni pas pak. Mm-hmm.
Rikthehemi në këtë pjesë të dytë miq dhe po flasim për ngjarjen e njeriu i cili prej padurimit të tij preu damarët derisa e erdhi dhe vdekja dhe kjo vetvrasje e dënuar në Islam, Zoti shpresë pikërisht një vepër e tillë përfundimin e ka në zjarrin e xhenemit. Pra një vepër e cila ka përfundim shumë të hidhur në këtë botë, po gjithashtu humbja më e madhe, ndëshkimi më pastaj është dhe në botën tjetër. Hoxh, kur flasim për vetvrasjen, duket sikur është pikërisht ky momenti, po ndërkohë gjërat nuk vijnë kaq thjesht. Njeriu shpesh zhytet në botën e veseve, zhytet në borxhe, zhytet në imoralitet dhe pastaj kur rëndojnë të gjitha këto, mendon që atë vras veten, atë jetoj apo të mos jetoj. Cilat do ishin disa prej këshillave tuaj që rinia të mos shkojë deri në këtë pikë, po dhe nëse ka shkuar të gjezien dur dhe të vazhdojë jetën? Shumë korrekte që gjërat funksionojnë shkak pasojë. Domethënë nuk është vetvrasja një moment që lind, domethënë momentale. Është diçka që ka disa të shkuara dhe janë pikërisht disa shkaqe që e çojnë njeriu në një situatë të tillë dhe një rezultat të till. Për këtë arsye është mirë që njeriu domethënë ta kapi veten dhe ta marrë situatën në kontroll, dhe mos lejoj që situata të degradojë deri në këtë fazë. Si më thon, vetvrasja është ai orteku i madh, i cili ka nisur shumë i vogël. Nëse do të ishte ndaluar qysh në fillim, atëherë nuk do të kishim rezultate të tilla. Kështu që një gram mbrojtje është më mirë se sa një mal me ilaçe. Kështu që mos të arrim deri në këtë fazë dhe mos ta çojmë veten deri këtu. Po mos negligojmë disa gjëra të vogla, ato të cilat duket sikur veset momentale që te kalojnë, por pastaj ato mund të kthehen aty. Për këtë arsye është mirë që njeriu, domethënë, të jetë gjatë gjithë kohës i lidhur me Zotin e tij. Është mirë që njeriu çdo gjë ta kalojë edhe t'i japi zgjedhje ashtu siç Zoti na ka paraqitur në Kur'an. Për shembull, le të themi njeriu ngarkohet me mëkatet dhe gjunahet dhe vjen një moment që thot kush jam unë që po Zoti ka dhënë zgjedhjen. Thuaj robët e mi, ju që i keni humbur shpresat për shkak të mëkateve dhe gjunave që keni bërë, mos i humbni shpresat për Zotin. Po pse? Zoti i fal gjitha gjunahet. Pra Zoti i madh derën e pendimit e ka lënë hapur për gjithë. Pra nuk ka një moment që njeriu thot s'm fal Zoti ose kush jam unë ose e kam nxjerr, nuk ka. Po kështu edhe në gabimet që mund të ketë njeriu në raport me jetën e tij, ka diçka në kodin moral njerëzor që thuhet, në kodin universal të vlerave njerëz që është kërkimi ndjes dhe falje. Më thënë, nëse njeriu për diçka që ka bërë kërkon ndjes, kërkon falje, e pranon publikisht. Merr dhe përgjegjësitë. Merr dhe përgjegjësitë. Sa do të ndonë më tjetër. Kjo është një shlyerje, pra nuk si më thënë, njëriu kujton se nuk e shlyn mëkatin e ti, ose gabimin e ti vetëm se vetvrasje, kjo nuk është e vërtet. Mund të ketë një ndëshkim penal në këtë botë për njëriu, duke vuajtur, duke bërë burga, nuk e di qa mund tjetë, më thënë, edhe njëriu e kalon. Ose ndoshtë nuk ka nevoj, njëriu duke e deklaruar fajn dhe gabimin e ti, duke kërkuar ndjes, dhe mund të fitoj amnisti. Dhe më thënë, nuk është se s'ka zgjedhje. Për këtë arsye, domethënë është mirë që njëu të ketë një konsulent të mirë në situata të tilla dhe në rrethana të tilla. Sepse ndonjëherë konsulenti i mirë bëhet sebeb që t'i hapi një dritë personit edhe t'i tregojë se ka zgjedhje dhe ka rrugdalje. Dhe konsulenti jo i mirë ndoshta do mund ta zhysë më thellë. A mund themi se zakonisht konsulenti i cili të ofrohet në momentin më të parë në këtë rast është shejtani me të cytë të tij për ta bërë situatën tërësisht demoralizueshme dhe a mund themi se zakonisht mendimet për të vrarë veten, mendimet për ta mbyllë të jetë janë tërësisht cytet e shejtanit. Absolutisht. Se dikush i mendon si të arsyeshme, po jeta nuk vazhdon më dhe kjo është arsyeshme. Absolutisht. Ai kurthe shejtanit. Kjo gjë nuk vjen vetëm se për shejtanit mallkuar, sepse shejtani e din se kjo është një vepër e dënuar tek Zoti, një. Edhe e dyta, shejtani e din që me këtë vepër do të majë pengë edhe shumë njerëz të tjerë. E treta, shejtani e din që nëse ky fenomen fillon të përhapet, vetëm ai fiton. Sepse në momentin që për shembull jepet në lajme se dikush vrau veten, kjo mund të jetë ndë një motivues për dikë tjetër që është ndyshim. Kështu që në të gjitha rastet, ai që fiton është shejtani i mallkuar dhe ai që humb është personi, njeriu. Kështu që
Për këtë arsye duhet një këshillues i mirë, pra duhet një këshillues me kuptimin e njeriu që e njeh Zotin, njeriu i cili njeh psikologjinë, edhe domethënë mundohet ta marrë njeriu me qetësi edhe t'i hapi dyert e shpresës. Jo ta çoj direkt ke drita, se mund ta verboj edhe prap jemi në errësirë, po që e merr edhe e ambienton edhe e mëson dal nga dal derisa të arrijë në një fazë që ai të kuptojë se ka qenë një fazë momentale. Edhe kaloj shumë thjesht, domethënë të kaloj me sukses. Por sot është përleft e lutë Zotin që si të është kjo cilësi, kjo veti, kjo tendencë e cila shpesh ndodh tek të rinjtë, por jo vetëm të ndalet, sepse shohim në statistika që vetbrasja nuk është, po themi, vetëm treguste ka ata cilët janë zhytur në borxhe. Shpesh njerëzit zërit kanë të ardhur, kanë dhe pushtet, vendosin të mbyllin këtë jetë për shkak se nuk e kanë nisur drejt dhe e kanë bërë jetën e tyre rrmuj dhe mendojnë që nuk e vjen të vazhdojë më. Zoti shpëlbof. Amin. Zoti shpëlbof. Për miq, këto ishin argumentet rreth vetvrasjes. Kjo ishte një ngjarje që sollëm sot dhe një ngjarje e cila edhe pse para shumë vitesh ka ndodhur, ne nxjerrim mësime për saj. Dhe hoxha përmendi se sprovat, qoftë edhe në të këtij niveli, nuk vijnë për ta nënshmuar njeriun, nuk vijnë për t'ia vështirësuar jetën e njeriut, po vijnë për të nxjerrë çevairet e tij dhe vlerën e tij. Po kjo ka vetëm një zgjidhje, duke u mbështetur Zotit. Pra le të mbështetemi Zotit në këto situata të vështira, po dhe në çdo situatë tjetër që ngjarje të mos vinë deri në këtë moment. Zoti shpresojmë të takohemi. Selam aleikum.